Në një takim me gazetar, kapiteni legjendar i klubit të futbollit Shkëndija, Nebi Mustafi, ka komunikuar tërheqjen e tij nga futbolli aktiv. Ai këtë vendim e ka marrë pasi ka vlerësuar se tani është momenti i duhur për një hap të tillë. Duke marrë parasysh rjedhojen e kampionatit deri tani dhe duke marrë parasysh gjitha rrethanat ato që ndodhen, më thonë në klub, unë që nga fillimi i këtij viti, domethënë kur Shkëndija bërë një reorganizim, domethënë edhe kështu shumë më serioz, prononcimi im i parë edhe për gazetarët, edhe për gjithë stafin këtu, domethënë të klubit ka qenë se unë do të luaj deri në atë moment kur mendoj se ekipi do të ketë nevojë dhe unë kur do e shoh të arsyeshme se ekipi ka nevojë për ndihmën time. Duke marrë parasysh këtë prononcim, domethënë, dhe duke i parë të gjitha këto lëvizje që ndodhin tashi gjatë kësaj merkate, unë e shoh të arsyeshme dhe kështu shumë një gjë shumë morale për të lërë hapësirë lojtarëve më të ri edhe lojtarëve që kanë një perspektivë të klubi, për mos më bërë unë në një farë mënyre pengesë për zhvillimin e tyre të më të qeshëm, edhe njashtu edhe për të dhënë shansin atyre të tregojnë kualitetet e tyre, vendosa që të tërhiqem, dhe me thonë, nga futboli aktiv, duke marë parasysh se edhe në një farë mënyre edhe mosha më ngarkon edhe janë gjëra që duhet një ditë të ndodhin. E ndërkohë që shefi i stafit teknik Shpëtim Duro ka folur për pjesën e deritanishme të përgatitjeve, por ai në fillim shprehu keqardhje për largimin e kapitenit Nebi Mustafi. Nuk e keq që më qelloi mua që të jem trajneri i Shkëndijës në largimin e Nebiut nga futbolli, por nuk ishte asnjë arsye që ky të largohej nga futbolli. Por, si shtë dhe vetë në biu, çdo gjë ka një fillim, ka dhe një fund. Kontributi ka qenë shumë i rëndësishëm si futbolist i në biu, po njëkosisht, a i do jetë përsëri pjesë e klubit futbolit Shkëndija, dhe do kontriboj në format ndryshme në të ardhmen për e cërin e vazhdushme dhe rezultate pozitive të Shkëndijës. Shihë unë i rojë suksese në biu në pjesën dhe tjetër në jetën tjetër gjithmonë pranë futbollit. Përsa i përket përgatitjeve, normalisht përgatitja e para ka qenë, faza e parë ka qenë e përgatitjeve, është zhvilluar në orë dhe vlen të theksohet që jam shumë unë si trajner dhe gjithë stafi teknik kemi ngjerë shumë të kënaqur nga puna e drejtanishme e skuadrës, falë dhe kushteve shumë të mira të organizimit nga instancat e klubit, por edhe situata në orë, si në ambjente të hotelit dhe në fushat servitore ka qenë e shkëlqyer. Dhe në këtë aspekt, them që periudha dyjavore e orit e ka arrit në maksimum atë që ne kishim parishikuar. Si përse i përket përgatitjeve, por njëkohësisht edhe të ndeshjeve kontrolluese. Kryesia e klubit të futbollit Shkëndija me këtë rast njofton se në pranverë pjesë e ekipit nuk do të jetë edhe përforcimi i paralajmëruar dhe i prezantuar Denis Simionovic. Edhe pse kryesia angazhoi në kohë dhe kishte shpresa të mëdha te ky futbollist, gjithçka dështon si pasojë e një lëndimi. Pas prezantimit dhe disa seancave stërvitore, Simionovic u ankua në lëndim dhe ndërkohë u stoi drejt Zvicrës për kompletimin e dokumentacionit për regjistrim. Mirpo, kontrolet e detajuara mjekësore kanë zbuluar se mbrojtësi me prejardhje sërbe ka nevojë për rreth 2 muaj rekuperim dhe si pasojë kryesia e Shkëndijës ka vendosur të tërhiqet nga angazhimi i tij, duke ditur se ai kishte firmosur vetëm deri në fund të sezonit. Simionovic pritet të jetë gati për të luajtur pas 2 muaj e gjysmë dhe në këto kushte të ktilla ai nuk mund të jetë i dobishëm për Shkëndijën. Në këtë pres konferencë të pranishmit ju përgjegjen edhe pyetjeve të gazetarve. Shkëndija të mërkurën u thonë në Antali ku do të qëndroj deri me datën 23 shkurt.